Vendimi që u mor disa javë më parë i përballi sërish me njëri tjetrin. Pezullime më pas shfuqizimi vendimit për mediumin Klan Kosova është çështja që ARBK e KPM këtë ditë raportuan para Komisionit për Administrat Publike. Ushtruesja detyrës së ARBK-s me të nisur diskutimin dhe qëndrimin e saj që anuloj kërkesën për ndryshimin e të dhëmënave të mediumit. Ky vendim i dytë nga drejtoria për regjistrim bizneset është anuluar nga ana ime, për shkak se është konsideru që gabimet apo tmetat që kanë qenë dhe që kanë orë deri të vendime dhe që është insuar dhe kallëzim penal për këtë çështje nuk janë gabime teknike. Aliti madje i pa të arsyeshme edhe kritikat. Kam adresuar këto probleme, për shkak se e konsideroj që është e qëllëmshme mungesa një dokumentacionit të tillë, i cili është edhe obligim ligjor. E për kriteret që ju vendosën nga KPM, pohuan që tashmë mediumi i ka plotësuar. Nga dhënat që kemi ne, në rastin e Klan Kosovës, në vitin 2009 jashtë dhënë një licencë për të operuar me pronar Aleksander Frangaj. Në vitin 2019, 10 vite më vonë, jashtë ripërtrirë licenca me po të njëjtin pronar. Pyetje rreth këtij vendimi që po dëmton mediumin pa ti deputeti Agim Veliu. Mu më intereson me ditë nga aspekti ligjor, cili është foj i një kompanie që kërkon ndryshimin ARBK e ARBK-ja i lejon ndryshimet, tash cili është foj i atij biznesi mas sa e sa viteve që të dëmtohet. Këtu replik dhe antarja Komisionit të Pavarur të Medjave. Që ne në bashkëpunim me ARBK-n, në çfarë do ta shohim se si do ta bëjmë, që në listën e dokumentacionit mediat ta kemi trajtim ndryshe kur shohë certifikata me që edhe ka një pesh tjetër. Por bashkëpunimin me ARBK-s dhe KPM-s nuk po e shet arsyeshme antarja lëvizjes vetëvendosje në këtë komision. Ku kilit shkelet dhe shkel disa herë në fakt prej Klan Kosovës për derisa për një periudhë kohor janë bërë disa herë ndryshimet e pronësisë dhe ju as nuk keni njoftuar dhe as nuk e keni miratuar kë ndryshim. Vendimi përfundimtar për operimin e punës së Klan Kosovës pritet të merret të premten. Janë zyrtarë për procesimin e lëndëve.